Debat politik aktualitet. 30 minuta në Radio 7 Maqedoni. Zëri pozitiv i qytetit. Në 30 minuta Radio 7 Maqedoni sot kemi të ftuar zëvendës ministrin e arsimit zotin Arafat Shabani. Përshëndetje, mirëserdhet. Mirë Ujeta, përshëndetje gjithashtu. Filloi zyrtarisht viti i ri shkollor në Maqedoninë e Veriut. Në radhë parë suksese. Si paraqitet gjendja në shkollat e arsimit fillor dhe para universitar? A kanë qenë gati të gjitha shkollat për fillimin e vitit të ri shkollor me prani fizike? Ka ca pretendime nga opozita se jo të gjitha komunat kanë qenë në gjendje të hapin shkollat në këtë fillim viti? Unë faleminderit njëherë për thirrjen në emision. Përgjigjen e pyetjes do ta kisha fillu nëse më lejoni shkurt një kronologji të shkurtër prej vitit kaluar, siç e dini, me paraqitjen e pandemisë. Që një vjet e gjysë fatkeqësisht, viti kaluar shkollor në Maqedoni filloi me një muaj vones, shkaku ishte se formimi qeverisë së re, edhe pandemia, intensiteti i efekteve negative të pandemisë, edhe në asaj kohë u morë vendim që shkollimi komplet në nivel të Republikës shkojnë me ashtu quajtur mësimdhënie në distancë. E tash mas një viti shkollor, kena gjitha analizat pozitive, efektet negative, problemet që kanë dulën për situatës, edhe intenzivisht ministria u përgatit për këtë vit shkollor. Ashtu që prej prillit intenzivisht i kontakton edhe shkollat, drejtorit të shkollave, edhe posaçërisht ta theksoj edhe komunat, sepse në Maqedoni e Veriut shkollat fillore dhe të mesme janë në ingjerencat e komunave, kështu që duhet një bashkëpunim ndërmjet ministrisë, komunat dhe shkollat përkatëse. Edhe duke i marrë parasysh edhe përvojat vendore, ndërkombëtare, rajonale, edhe me supozimet edhe rekomendimet të organizatave ndërkombëtare si UNICEF OSCD, ne i kriju tre skenat e mundshme për fillimin e vitit shkollor, ashtu që e para është me prani fizike, e dyta varësisht prej gjendjes epidemiologjike, kombinim prani fizike një javë online, dhe e treta ashtu që si e kishim vitin e kaluar, praktikisht komplet në online nëse s'keshet situata epidemiologjike. Këto propozimet tona u përkrahën për qeverisë, edhe javën e kaluar qeveria i miratoi planin e veprimit me këto tre skenare, edhe protokollet për arsim fillor dhe arsim të mesëm, se çka duhet në mënyrë taksative të operacionalizuar në protokolle për mësimdhënje me mbajtje fizike për shkollat fillore dhe të mesme. Edhe ashtu edhe ne e fillum gjë vitin e shkollor, me përjashtim, dini, 2-3 javët e fundit apo muajin e fundit u përskoq situata epidemiologjike me COVID-19 në Maqedoni, po sa qërish në disa rajone, si është rajoni Pologut, Tetova dhe Gostivari, dhe me kërkes të shtabeve emergjensës të tyre, qeveria i miratoi disa kërkesa. Kërkesa e tyre ishte të njëherë të fillimi vitit shkollor të lehet për ma vonë, ashtu që për Tetova dhe Gostivar gje ka fillu në prezencë fizike vetëm të shkollat fillore, dërsa shkollat e mesme, dy javët e para, fillimi dhe jetë, apo ka fillu gje me mësimdhënje online, parë gjemi i miratoj edhe dy kërkesat e komunës të Kërçovës dhe Strugës, ato vetëm një javë është miratu kërkesa e tyre, fillimi vitit shkollor online për shkollat e mesme. Ashtu që ne e fillon vitin shkollor, i uroj gjithë prindarve, arsimtarve, nxënësve, një vit të mbarë shkollor, shpresim se ky vit dhe jetë shumë më i frytshëm se viti i kaluar, gjithashtu duke marrë parasysh se vendimin që ka pruar ne për vitin e kaluar, ishte një vendim në kushte pandemie, në kushte jo normale, edhe nuk ishte solucion perfekt, por alternativa qëtër ishte ose të mbyllim shkollat, ose gjejmë mundësi të maksimizojmë në këto kushte arritjen e qëllimeve arsimore dhe pedagogjike. Do të rikthehemi edhe një herë sërish pandemisë, por a ka shkolla të arsimit para universitar ose kryesisht arsimit fillor, të cilat nuk janë hapur gjatë ditës së djeshme? Kështu, sipas informatave që kemi ne, domethënë shkollat kanë filluar kryesisht me prezencë fizike, vetëm ato përjashtime që ju thash, ka paralajmërime prej disa prindërve për bojkot,
sepse disa kërkojnë që fëmijët e tyre më shkojnë shkollë me prezencë fizike në online. Por duhet ta theksoj këtë. Gjitha para përgatitjen janë marrë në mënyrë profesionale edhe të protokolizuara. Dhe më thonë nuk varet dhe të primisë së ashtim. Dhe më thonë në Macedoni, kena nivelli ma i lartë të është Komisioni në kuadrat të Ministrisë Shëndetësisë, ashtu quajtura Komisioni për smundje gjitëse, dhe ato i bien propozimet finale që qeveria i aprovon dhe zbaton. Ta potencoj edhe këtë, që sa fondacione dhe grupacionet që vjetë fillim vitit, cilët ishin kundër mësimit online, ato pretendojshin duke i argumentuar se çka janë benefitet e mbajtjes së mësimit me prani fizike, shumica e tyre tash janë kthyer janë kundër mësimit me prani fizike që shkojnë online. Pra, është e pavërtet pretendimi i opozitës se ka shkolla të cilat nuk janë hapur me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor? Informacione që kena ne, gjitha shkollat janë hapur, kena është dita e parë, kena paralajmërime jo të vërtetuara, se javën e ardhshme mund të fillojnë disa shkollat me bojkot, kërkojnë disa kërkesa, por duhet ta theksoj këtë. Nëse kërkesa janë bazuara për gjendjen aktuale epidemiologjike, atë ka komisione posaçme që ka mirën me atë edhe i japin rekomandimet e tyre. Domethënë duhet drejtohen në organet qera. Ne si Ministri i Arsimit duhet ta shikojmë sa komunat edhe shkollat i përmbajnë rekomandimeve dhe protokoleve të aprovuara sa zbatohen ato, edhe duhet ta përcjellim situatën. Më dash zoti nëse në protokol shumë qartë shkruan, nëse situata përqetësohet në nivel të Republikës, atëherë shkojmë në varianta të qera, normal, duke i respektuar rregullat ligjore. Përqendruar paksa tek masat kundër Covid, si paraqitet çështja e vaksinimit të stafeve pedagogjike? Si një nga masat që vlerësohet që frenon përhapjen e pandemisë? Informatet e fundit që e kishim brenda këto dy ditët e fundit, domethënë është të kalu numri mbi 70% të kuadrit mësimor të cilët janë vaksinuar. Edhe shpresojmë kjo tritet intenzivisht të arrim numrin maksimal. Disa janë në procedurë normal, mendoj procedurë të vaksinimit. Ne në nivel të Republikës ende s'kena vendime të detyrueshme, që mund t'i detyrojmë arsimtarët, dhënësit, pedagogët, e kështu me radhë, në nivel arsimit lartë, me autonominë e tyre që ka e kanë universitetet, që kanë paralajmëruar disa universitete, se ato me pak më vonesë që ta fillojnë, me ndoj fillon viti akademik shkollor, ata vetë i kanë kushtëzu pedagogët, pa vaksinim, s'kanë drejt futen në klasa, me ndoj në amfiteatra, për në bajqen e mësimit. Ne shpres, edhe pse niveli është shu optimiste, sepse mbi 70% të vaksinuar në sferën e mosimdhënësve, ajo kalzon se përqindja është mbi mesatarën e mesatarës në nivel të popullatës, në nivel të Maqedonisë, edhe ajo kalzon se vetdia e lartë arsimtarëve të cilët duhet balafaqohen me këtë sfidë, se punojnë me nxënës, me njerëz, cilët ato më jenë shkaktari për hapjes së virusit, bile edhe më jenë shkaktar, mendoj, parandalues, të jenë parandalues i prevencion në nivel të... Me që se nisëm pak tek pandemia dhe të kushtet e pandemis, a keni një vlerësim nga viti i kaluar, se bëdhe një bilans para pak më përpara, se sa është asimiluar lënda mësimore, kryesisht tek, po flasim për arsimin fillor dhe të mesëm, sa është asimiluar dhe boshllëqit që janë krijuara, ka një plan për zëvendësimin e këtyre njohurive, dijeve të munguara? Kjo është përsa i përket bilancit vitit kaluar. Dy aspekte vitit, dhe më thonë, jashtë analizave që ka i ka bo Ministri i Arsimit se çfarë është zbatuar vitin e kaluar, duke e theksu, edhe njerë e theksoj, se bisedim për një vit pandemik në kushte jo normale, edhe ishte çështja e prevencioneve bajqës së mësimit jo kushte jo normale. Ashtu që edhe të priturat nuk qënë shumë të larta, se tham alternativa që të rishte mbyllje e shkollave. Shumë ma mirë jena se sa të kishin mbyllë shkollat. Por në fakt, kjo jashta qëshjes pandemike në inzori në shesh e në shumë probleme qera, apo dopsit
qera në sistemin arsimor, të cilët me dekada tërë janë qef vedishëm apo pa vedishëm, edhe tash ne kena një pasqyrë të qartë ku jena së qka jena. Ndërko, intenzivisht Ministri Arsimit është dërmarë për edhe, së shdalë për reformimin e proceset. Ashtu që ne në vitin e kaluar shkollor e promovum komplet koncepcionin e ri për arsimin fillor në nivel të Republikës së Maqedonisë, a ju o aprovu me debat publike, mas vitit 3, mas aprovimit fillon para përgaditje për zbatimin, dhe më thonë për krijimin e programeve të reja, pastaj faza e tretë ishte krijimin e materialeve mësimore për këto programe të reja të koncepcionit të ri, edhe e fundit ishte trajnimi i arsimtarëve të cilët kanë fillu prej gjetë të zbatojnë koncepcionin e ri klasën e parë dhe klasën e katërt. Do ndalim i pak të reforma për pak më vonë, shkurtimisht do doja që ndroje pak të pandemia. Përfundimisht, a keni marrë masa për të rikuperuar mungesën e dijeve të lëna bosh nga viti kaluar, dhe kjo është e para, dhe e dyta, në rast se do kemi sërish një skenar të dytë që do të thotë që një moment saktuar mund e sërish të aktivizohet sistemi online ose pjesëmarrje pjesme për shkak se mund të përkeqësohet situata e tjera e tjera. A ka masa që kjo si ky boshlloj që këto mungesat krijuar gjatë vitit të shmangen, gjatë vitit që kemi përpara? Ne ato me ato çështje mirëshim gjatë vitit kaluar shkollor. Domethënë ne arritëm që bin rreth 95% të nxënësve të jenë kanë kyçe direkte në mësimdhënien online. Me gjitha defektet që kishin, aspekt teknik, aspekt kapaciteteve të IT-s e kështu me radhë, edhe ato ndërkohë paralel shkrishin që të korrigjohen. Ato 5-7-8% nxënësit të cilët kishin kushte për shkaqe të ndryshme urbane, rurale, në përmalësi të ndryshme e kështu me radhë, ato u kompenzuan gjatë vitit me direkt lidhje, kishim programet në kuadrë të televizionit nacional, me angazhime shtesë të arsimtarëve, të cilët duheshte materiale shtesë të japën nxënësve, por mos harojmë se në ato kushte edhe lejoheshte me prani fizike. Do të thonë në komplet vitin e kaluar, për klasat e para, tre klasat e para, ato vazhduan me prani fizike. Do të thonë nuk është diçka e re prania fizike në kushte pandemike. Do të thonë vjet kishim total online, vetëm klasat e para, dyta, treta me prani fizike, si mjet fillojmë komplet fizik me prani fizike, vetëm i minimizojmë vendet dhe shkollat ku duhet zbatohet online. Pra, mund të themi që sot keni garanci që keni shpërndarë tabletin mjaftueshëm, iPad, çfarëdo që tjetë materiale, laptop, për të mbuluar të gjithë sistemin arsimor para universitar, në që ose mund të themi në rast nevoje të rikthimit në sistemit online? Nuk do kemi sërish problem. Duhet bëjmë distinkcion, dhe më thënë gjitha këto mjetet që ka duhen për mbajtjen online-it, u kompenzuan bashkarisht me komunat, me donatorat e kështu me radhë, me reorientimin e mjeteve të cilët ministria i jep komunave, për transportin e nxënësve, për blok dotacionet, për harxhimet shkollore, të cilët realisht nuk janë harxhuar ato parë, janë redistinuar edhe përgjithsinë për këtë mban shkolla dhe komuna, për nevojat, se ato i din nevojat prej dorës parë të nxënësve, të klasave të veta, të rajoneve të veta, ndërsa këtë pjesa e dytë kur të bisedojmë çfarë mjete teknike na duhen neve për zbatimin e koncepcionit të ri, ajo diçka çështje qëtër është se folim për mjetë e shtes të mjetëve të IT-s për zbatimin e koncepcionit të ri në kushte normale. Dhe më thonë, folim për kushte normale dhe për kushte jo normale. Qartë, rikthehemi pak sa tashmë, një nga problemet të tjetër që është ngritur së fundmi gjatë ditës së djeshme, ka qenë problemi i teksteve shkollore. Një pjesë e prindërve, të paktën sikur s'u prezantua në media, e amplifikuar dhe nga opozita, kanë ngritur shqetësimin për cilësinë e librave shkollor të cilët kanë marrë në dorë prindrit dhe fëmijët gjatë ditës së djeshme. A jeni ndjeni të këtyre shqetësimeve? Edhe si keni menduar të adresoni këtë çështje? Vitin e kaluar, me ardhmën tonë në ministri vitin e kaluar, faktikisht garnitura e re qeverisë apo ministrisë së re, çështja e teksteve shkollore ishte një çështje që me seriozitet e analizuam çështjen. Edhe është një çështje shumë me rëndësishme me dekada, është kronike në shkollat tona, posaçërisht te shkollat shqiptare, pjesa shqiptare. Ne atëherë detektuam shumë probleme në tekstet shkollore, një aspektin përmbajtësor.
ndërmorëm disa hapa, korrigjimin e disa librave, tërheqjen e disa librave që ishin fyese për pjesën shqiptare, dhëna jo adekvate shkencore, kështu në radhë, por me aspektit ligjore aktuale në Maqedoni, ndryshimi apo tërheqja e librave është shumë një procedurë pakës më e gjatë e tërngarkuar, që ka kërkon kohë, e duke më parasysh gjitha këto aspekte. Edhe aspekti tjetër, kush i ka drejtën autoriale për ripotimin e librave, aktualisht është ende në drejta autoriale është në shtëpive të botuese, jo, si bëhet distribuimi i librave, që me dekate kina pas këtë problem, prandaj ne nxënësit si tonë si kanë pas libra. Do të thonë shumë me vonesë është po distribuim. Duke marrë parasysh këto, ne morëm dy hapa. Hapi parë është ndryshimin e ligjit për libra, edhe materialet mësimore, e cila fatkeqësisht supru në parlament fazën finale për shkak opozita e bojkotoje dhe shpresën mas zgjedhjeve lokale që aktualizohet edhe të finalizohet, e që shëqetë shumë ma herët i fillun para përgaditjet me ligjen aktual për shkollat për distribuimin e librave, edhe ajo është, sa i komi informatat e fundit, librat shumë normal distribuohen në ato vende, në ato shkolla, në ato komunat të cilët ende kanë problem, këto ditët e para, nuk është problemi i Ministrisë Arsimit, është çështja ngjecja e procedurave nga ana e shkollave, sa ato ka pas mjaftushëm kohë, pikon pri muajt prill, që i paraqesin kërkesat e veta, analizën e nevojave, sa libra, cilat libra, e kështu me radhë që t'i kalon e gjitha procedurat që bëhet distribuimi i librave. Dhe me thonë, gjitha problemet që ka dalin momentalisht, nëse dalin, partikular në disa shkolla, është çështja që ende detyrat e veta, shkollat edhe komunat si kanë përfundu me raportimet e veta në nivel të Ministrisë Arsimit, që Ministrisë Arsimit ndërmare. A keni informata se cilat janë këto komuna ose shkollat të cilat nuk i kanë përmbushur detyrat? Justarisht jo, informatën e fundit ministresha dje kishte kontaktën e fundit me, se ne kena kontakte direkte me drejtorat e shkollave online, edhe në mënyrë dinamike zgjidhen gjitha çështjet, edhe vetë drejtorat e shkollave kanë konstatu gje se është faji shkollave, nuk është faji ministrisë, nëse ka kështu, diçka dëni, ose është në procedurë ditët në vijim, pa ne shpresojmë që të gjitha librat distribuohen me fillimin e vitit shkollor. Ne kemi pas raste vitet e kaluara ka fundi i vitit ose në gjysmë vjetorin e vitit vetë atëherë si kanë bërë librat. Për te asaj që po shpërndahet, pyetja më konkrete ishte cilësia e librave të cilën po marrin në dorë fëmijët. Janë të grisur, mungojnë fletë, janë të zgaravitur, janë të papërdorshëm. Tash ka dy lloj cilësi. Cilësia në përmbajtje, për ato çka ligji duhet të. Unë flas për pjesën. Cilësia teknike do të thotë ato nëse kanë libra të shkëqyra fëmijë, do të thonë s'ka pas distribuim libra, se ne kemi për detyrë të rinovojmë libra, të ribotojmë librat në bazë të situatave analizave. Nëse fëmijët marrin libra të shkëqyra, atëherë si kanë bërë detyrat shkollat si duhet, si kanë paraqit, edhe me librat aktuale të vjetra, bëjmë redistribuimin vetë të librave. E në kjo është shkaku pse nëzëtësit nëse ka ashtu rast e marrin librat të shkëqyra. Nuk o fajë ministrisë, ne jena sa dëna japin raportim për shkollave, për komunave, ne kena për detyrë të t'i ribotojmë aqë numër librash edhe në cilat lëndë librash. Atëre, në këtë kuadër le të flasim pak sa për atë që folët pak më herët, për reformën që pritet të fillojë këtë vit për digitalizimin e teksteve shkollore si një mundësi për të shmangur të tilla probleme, të cilat ne po i diskutojmë sërish në këtë tavolinë. Sa do të arritës, a ka arritur të fillojë të zbatohet që këtë vit kjo reformë në raport me tekstet shkollore digitalizimin e tyre? Atë që ka e filova, ne si mjet fillim të zbatojmë, folim për koncepcionin e ri arsimit fillor. Koncepcionin e ri përban komplet, për s'pari herë reformohet sistemi arsimit fillor rëndësisht në mënyrë sistemore, jo parcialisht. Në këtë koncepcionin e ri, jashta programeve, jashta landve, kena edhe ndryshime në libra shkollore. Në përmbajtje, edhe mënyrën, kena edhe libra të printuara, edhe ashtu qëtëra materiale digitale, materiale ndihmëse, ushtrimore, edhe librat ashtu qëtër digitale. Se kjo një koncept ndryshon në mënyra e mësimdhënjës, e në procesit didaktikon ndryshon.
Do të thonë është një sistem, nuk dëshojnë vetëm libra, dëshojnë libri, mënyra e ligjerimit, do të thonë komplet sistemi. Kjo një çështje edhe këtë ne e zbatojmë, fillum të zbatojmë këtë vit, vetëm ke klasat e para dhe katërta, e ne shpresojmë këtë proces mërënda 5-6 viteve kompletohet komplet sistemi fillor arsimor. Sistemi arsimor të shkollave fillore, edhe atër, dhe më thonë, shkojmë parcialisht, çdo vit ka 2-3 ashtu, klasa. Si mjet, klasat e para dhe klasat e katërta veç janë distribu gjitha materialet didaktike, për këtë qëllim për ta realizu këtë janë pajisen e shkollat me qështë mendoj me aparaturë digitale, me smart tabla e kështu me radhë, edhe Ministria e Arsimit ka siguru 10.000 tableta për nxënësit e klasave të katërta, të cilat duhet ta zbatojnë koncepcionin e ri, për të cilat bien me kategorinë e nxënësve sociale, nësa kategoria qeter, nëse mund t'i quajmë nxënës me status social më të mira, ato janë në kuadër të shkollës, komunës, familjes e kështu me radhë. Edhe ne kina dhonë urdhër shkollave dhe komunave të ne hapin numrin e klasave të katërta të nxënësve të cilët kanë nevoja ashtu me background social, kanë nevoja edhe ajo mbi 3-4.000 tableta veç janë distribuar në nivel të Maqedonisë, gjë kishim disa reagime për disa shkollave, por pastaj edhe ato e konstatuan se faji nuk është ne, është ato. Ato sa kanë shpreh, mendoj, sa numër në kanë dhonë neve, ashtë numër tableta kanë morë. E tash gërkojmë plus tableta, për ajo është procedurë, duhet ta verifikojmë për qendrave sociale, se filan familje, fmi të jonë me njëgje sociale, me të ardhura të urta, edhe kjo është procedurë legale. Kjo një qëshë, qëshë e qëtër është me ligjin që ka e përmenda, që ka është në përgatitje, ka kalu fazën e parë, është fazën e përfundimtare në parlament, që 5-6 muaj është bloku për shkaqe të politikës, opozita e blokoi. Ashtu quajtur ligji për libra dhe mjete mësimore. E atje parashikohen shumë aspekte. Njëra prej aspekteve është e digitalizimi librave. Këtë ne çka e zbatojmë me materiale mësimore tash në koncepcionin e ri, atje me ligj formalizohet për gjitha nivelet, edhe koncepcioni i ri, arsimit fillor, edhe koncepcioni aktual në arsimit të mesëm. Çështja tjetër atje çka parashikohet, me ligjin e ri parashikohen të liberalizohen edhe procedurat e korrigjimeve të librave. Unë ju thash fillim se ishte shumë procedurë pak se e komplikuar të ndryshojnë përmbajtjet mësimore, mendoj tekstet shkollore. Tash me ligjin parashikohet obligative çdo vit revidohen materialet apo tekstet shkollore, edhe ajo procedura lehtësohet, edhe pse digitalizohen çështjet edhe lekcimin nga aspekti teknik mund t'i korrigjojmë me recenzione të ndryshme, edhe vitin e arshëm shkollor shkojnë librat të korrigjuara kështu me radhë. Drejta autoriale gjithashtu edhe ajo potencial, drejta autoriale do miret prej shtëpive të botuese shkon në Ministrinë e Arsimit dhe Biron e Zhvillimit të Arsimit, të cilat janë ne kompetent për prodhimin e librave, edhe shumë më lehtë e kena çështjen e tenderimit. Duket sigurisht shtruar qartë. Duket sigurisht shtruar baza ligjore që është në fakt themelin për të bërë dhe ndryshimet e nevojshme për çfarë do lë reforme, por a është dalë për te i bazës ligjore, që do thotë, a ke filluar rishikimi teksteve shkollore? A do kemi sërish tekste shkollore këtë vit të cilat janë të kontestueshme për ngarkesa të ndryshme, të cilat na kanë shoqëruar gjatë kësaj kohe në raport me diskriminimin e grupeve etnike. Ka një fatkeqësi, ne vjet e zbulum një dy tekste shkollore, të cilat i hoqëm në përdorimi, por ato tekste shkollore ishin ata tekste shkollore që ishin botuar e ne ishin lejuar me vendim të shtetit i para vitit 20 viteve, 15 viteve, 25 viteve. E parashtohet pyetja si kanë mund tash të gjejnë ata problematika mas 20 viteve, ku ka qenë zëri i jonë që 20 vitet e kaluara arsimtarët që ka kanë punu me ato libra, të cilë sigurisht gjo se i kanë detektu. Ku e kanë ngri zërin, unë e vi për arsimit, 20 vjetë jëmë në arsimin universitar, unë e si kam gjigju këto, që është ka pas debatet të ndryshme në nivele qarqeve intelektuale shkollore, por qarqeve kështu zërimit të publik dhe intervenimit politik, për to që është vjetu intenzivum të gjështë,
Atë kur u intensivun, me ndimën tonë, me intervenimin tonë, edhe u mënjanuan. Gjitha problemet që ka në mënyrë publike kanë dalë, se nuk qënë adekvate, janë mënjanuar. Janë mënjanuar edhe me liqe edhe me vendimet të caktuara. Këto janë minimale, por une besoj, se kështu raste kena shumë ma shumë, të cilët une sunimor tash gjitha libra. Ka pas disa analiza, jo formale, po e në disa analiza prej disa organizatave ndërkombëtare këtu, konkrete që kanë janë marrë me revizionin e librave, edhe kjo, ne kishim dilemë, a të fillojmë revizionin e librave një ka një tekst, teksti, faqe, mas faqe, ose duhet në mënyrë sistemore të zgjedhim këtë qështje, edhe e zgjodhëm qështjen e dytë, që për t'i menjanu këtë njerë për gjithmonë këto aspekte, duhet kjo qështje në mënyrë sistemore me liqë të definuar. Prandaj edhe e përpilum ligjin e ri, e cila fatkeqësisht ende është në procedurë parlamentare. Edhe shpresojmë se ligji do ti mënjanone edhe do ti korrigjonë gjitha këto probleme. Cila është sfida më e madhe me cilën përballeni në këtë vit të ri shkollor? Pa dyshim është pandemia, edhe ne apelet e gjeshme edhe sotshme edhe tërë vitin i japim, që pasi që e morëm hapin me prezencë fizike, duke e ditë se çfarë është efekti i prezencës fizike, ne nuk jena kundër asaj, por fatkeqësia na çon neve ta të mirëna me mësimdhënie online, duke marrë parasysh në përvojat ndërkombëtare rajonale evropiane, ne vendosëm këtë vit që në nivel të shtetit, nëse ka dhe një institucion i cili duhet mbyllet për shkak të pandemi, ajo të jetë shkolla e fundit. Më të institucion i fundit që ka duhet mbyllet të jetë shkolla. E tash ne i pam, u liberalizun jeta shoqërore, u shkaktu pandemia piku i katërt, shkaku dasmëve, shkaku kafeterijeve, restoraneve, gurbeqive, kështu me ratë i dina që shqip. E tash, a do thot ajo se duhet të mbyllim shkollën. Ne e hapëm shkollën, tash këtë dëmvaret prej vetëdijes tonë, kur thonë tonë gjitha qytetarëve, përsa që ishë prindërve, arsimtarëve, edhe gjitha ta faktorët të cilët direkt apo indirekt jënë kyqe në marmbajtjen e procesit arsimor, sa ma shumë dhe ti përmbahen, ajo është në pjesë e kulturës tash veprimi, se COVID-i u bo pjesë kulturës të jetës tonë, sa ne dhe ti përmbahen aktive protokoleve, aqë dhe ta minimizojmë efektin negativ shëndetësor, aqë dhe ta maksimizojmë efektin pozitiv të funksionimit të shkollave. E tash, bara është të gjithve. Koha dhe nga kalzone, ditët e arshme, javët e arshme, në qëfar direkcioni dhe shkollet në qëshe. Në dash, zoti, fillojnë shkollat të jenë klastere të COVID-it, edhe për atë ka protokoll të veçantë, nëse infektohet një nxënës, ka algoritme posaçme, sa veta duhet të jenë atë klasë, në atë shkollë, a do mbyllet, a do mënjanohen nxënësit fundën në online, kështu më në dëmë thonë gjitha këto aspekte mire në organet qera kompetente. Dhe në pytit fundit, qëfar si e sjellë reforma për këtë vit të ri shkollor, përveç kompjuterizimit ose shpërndarjes së tabletave, që në fakt në vetvete nuk është thjesht një reformë shpërndarje e tabletave edhe smartphone. Unë thash risia është se fillon zbatohet koncepcioni i ri. E në shpresojmë për 5 vite deri 6 komplet koncepti në mënyrë sistemore ndryshon komplet sistemi arsimit fillor. Edhe për sipari herë mendat 30 viteve ndërmerret në Republikën e Maqedonisë së Veriut që ndryshone komplet sistemi arsimit fillor. Kena pas në mënyrë parciale. Edhe informatet e para prej trajnimit të arsimtarve të klasave të para dhe të katërta është shumë optimiste për ne, se është një farë kërcish koncept qeter, është koncept i cilin ndikon direkt në mënyrën e të menduarit të fëmijëve, nxitjen e të menduarit, lojëve të menduarit, të mësuarit, aktivizimin nxënësit vet, motivimit nxënësit, puna në ekipore, do të thonë është gjithë deri tash çka kena biseduar aspekt konceptual ne në parcialisht në caktuar tash ajo bëhet pjesë përbërëse obligative të sistemit arsimor me sistemin nëse e kena analizuar si jo mendë koncepcioni i riarsimit jep një lëpes të madhe të zgjedhjes së nxënësve, lëndave zgjedhore, nxitjet, mendoj zhvillimi individual të nxënësit, si cili dhe zhvillohet me atë tempon që ka mundet, sa jep kontribut, sa është inteligent, dhe me thonë, individualizmi jepet shumë me rëndësi, po aspektin që e puna ekipore gjithë së bashku.
ndron koncepti i punës së shkollës, shumë aktivitete ekstrakurrikulare, jashta programore. E kena edhe ligjin qeter e cila është procedur parlamentare, ligji për arsimtarët, definohet shumë mirë roli arsimtarëve, se kur thash në mënyrë sistemore, nuk o punë tableti është vetëm njëra prej mjeteve. Më dhënë, i ndrojmë plan programet, i ndrojmë konceptet, i ndrojmë veprimin arsimtarëve, po e ndrojmë edhe rolin e arsimit, aspekt juridik në klasë, i klasifikojmë arsimtarët, ndronë rol, niveli i rogave arsimtarëve të ndrojët, dhe më dhënë, si cili, çka meriton dëshpërblehet, por ene dhe mare përgjësin e dukur arsimtari. Rritet, gjithë këj koncept bëhet me qëllim që rritet intensiteti i bashkëpunimit dërmjet ashtu quajtur se e kena pas ma herët të fikën që në zanës ashtë shkollë prinder, inkuadrimi, jo vetëm prinder, inkuadrimi i komplet institucioneve shoqerore në zhvillimin e nëzënësit. Gjithë kjo bëhet që nëzënësit përgatitet për jetën reale, sepse koncepcioni e ri, jo këtu foli për koncepcion globale, ndron roli shkollës, nëse ma herët shkolla ka qonë institucion, ka qonë burimi diturisë, duhet bëhet shkolla institucion i cili e përgatit nëzënësin për jetë reale, ajo që ka e pritë jashta shkollës, edhe ta përgatise një qytetar demokratik me aktiv, me gjitha kompetencët e veta, më vendimarjet e proceseve jetësore, shoqërore në tapë. Unë ju falenderoj për gjithë kohën që nga kushtuat. Falenderoj gjithashtu. Kishim pra të ftuar në studio zotin Shabani, zotis dhe vëndës minister, diskutua me të mbi çështjet më të rëndësishme të ditës, hapin e vitit të rishkollor dhe sfidat me cilat përballet sot arsimin në Maqedoninë e Veriut. Bashkë mirë takofshim me të tjera biseda. Debat politik aktualitet. 30 minuta në Radio Shtat Maqedoni. Zëri pozitiv i qytetit.